Vetëm pak ditë i ndajnë haxhinjët e Gostivarit nga udhëtimi i tyre drejt vendeve të shenjta, aty ku janë vendosur themelet e Islamit, ku ndodhen zhvillimet më të mëdha në këtë fe dhe në vendet ku lindi, jetoi dhe veproi udhëheci i besimtarëve, Muhamedi, paqja qoftë mbi të. وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمُهُ اللَّهُ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى. Muftinia e Gostivarit njoftoi se tashmë janë bërë të gjitha përgatitjet për një haxh të organizuar me sukses. Këtë deklaruan sot gjatë takimit informativ që e kishin organizuar me haxhinjët për t'i njoftuar ata rreth të gjithë obligimeve të haxhit. Muftiu i Muftinisë së Gostivarit, Sabaudin Zendeli, foli mbi pozitën e lartë të haxhinjve, të cilët në kryerjen e këtij kushti islam llogariten si mysafir të Zotit. Falenderoj të madhin Zot që nga besimtarët e tij, nga robërit e tij për zgjedh ata të cilët i thirrën dhe i do dhe dëshiron që t'i kenë më afër ti, ato t'i falë, t'i mëshiroj dhe i thirr drejt rrugës së faljes, së mëshirës, së afërsisë së tij. Salat dhe selamet qofshin mbi shëmbëlltirën më të mirë të njerëzimit, ai i cili është shembulli më i përkryer se si duhet të kryejmë ibadetet tona, si duhet të tregojmë devotshmërinë tonë, për ulësinë tonë. Ai i cili u shpall, u dërgua rahmet, mëshirë për gjithë botrat mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, si dhe mbi shokët e tij besnik. Çka është niyeti juaj? Në çka rre zemrat tuaja dhe ku është orientimi, përqendrimi dhe ajo e cila nga këto momente në pritje së muajit më të dashur të Allahut, muajit Dhulhigje, muajit cilën i madhi Zot e dalloi këtë muaj sepse një ndër kushtet kulminante të fesë islame, siç është kushti i pestë Islam haxhi, e vendosi në këtë muaj. Njëherë duhet të dim se është numër rekord i haxhive të Muftinisë së Gostivarit. Numri i përgjithshëm me haxhilerët dhe udhëheqësit fetar dhe mjekësor përbohet nga numri 475. Dhe këtu ky numër do të jetë ai i cili do të ketë privilegjin më të madh. Është ky numër cilën Allahu fuqiplot nga 2 miliardë besimtarët që janë sot në glob, për zgjodhi këto 475 nga territori i Muftinisë së Gostivarit. Dhe kjo është kënaqësia më e madhe të cilën duhet ta ndjejmë çdo njeri nga ne, sepse Allahu na ka dashur dhe ai dëshiron që të jemi pranë shtëpisë së tij, të jemi pranë më të dashurit të tij, pranë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Do të keni udhëheqësit fetar, ata të cilët do të jenë në shërbim tuaj. Muftinia e Pasisë Fetare Islamit Gostivarit, ashtu si vitet e kaluara, gjithmonë ka mbasur konsultat me hoxhallarët tanë, ata të cilët do të jenë në shërbimin e haxhilerëve nijetive për haxh. Dhe është një grup, ndoshta është edhe pak fat edhe i juaj, sepse kemi hoxhallarë të cilët kanë një përvojë të madhe në organizimin e haxhit sidomos. Por kemi edhe nga ata të cilët me një vullnet shumë të madh nga hoxhallarë të ri, të cilët do të jenë 24 orë, ashtu siç thot Reisul Ulemaja, në shërbim të haxhilerëve, një për atë për të cilën njeti i çdo njerit nga ne është për të kryer kushtin e pestë Islam haxhin, por edhe për gjitha sendet të cilat do të jenë të nevojshme gjatë qëndrimit ton 27 ditë në Mekë dhe Medinë. Të gjithë haxhit, 475 haxhit të Muftinisë së Gostivarit,
do të këthimin për në vendlindje do ta kemi me 22. 3 aeroplanat të cilët bartin Haxhin do qenë më 22 qershor, inshallah të kthehemi mirë e shëndosh. Më lejoni që në emër të Muftinisë Basisë Fetare Islame të Gostivarit, në emër të kolegëve të mi, të gjithë juve që ju urojnë jetin për Hax, Allahu Gjellëshanuhu na lehtësoft këtë rrugtim. Do të jemi bashkërisht atje, do të jemi në shërbim tuaj. Dhe i madhi Zot shëndoshe mirë dhe me ibadete dhe me Hax të pranuar, inshallah kështu të lumtur dhe të gëzuar na kthen pranë familjeve tona. Në një ditë kaq të veçantë, pranë haxhinëve, sot qëndroi edhe kreu i Bashkësisë Fetare Islame në Maqedoninë e Veriut, Shaqir Efendi Fetau. Gjatë fjalimit të tij përgëzues, ai i uroi një jetëlinjet për vajtje, ardhje të sigurt dhe Hax të pranuar. Ne jemi shumë të nderuar që jemi në mesin e juaj, sepse ju keni marrë një titull të madh që va ka dhënë i madhe Zot. Ju jeni Duyufur Rahman, musafir të Allahut fuqiplor. Nuk ka titull më të madh të jesh musafir i Allahut Gjellëshan. Të gjithë udhëheqësit fetar në krye me muftiun e Gostivarit do të kenë fatin dhe nderin të jenë në shërbim të atyre që i ka thirrë i madhi Zot, që i ka quajtur musafir të Allahut fuqiplor. Kjo është e vlera më e madhe dhe kënaqësia më e madhe e të gjithë udhëheqësve fetar dhe ekipit mjekësor. Dhe më për këtë, ata do të jenë me ndihmën e Allahut fuqiplor në shërbim të plot të juaj. Ju tërë jetën e keni menduar dhe e keni planifikuar që një ditë të shkoni me vendet e shenjta. Dhe më për këtë ju tani përjetoni gëzimin më të madh të jetës suaj, sepse ju realizohet një jeti dhe dëshira e madhe që keni patur tërë jetën për të vizituar vendet e shenjta. Vizitoni Ka'ben, Mekë, aty ku ka lindur i dashuri i Zotit dhe i joni Muhamedi alayhi salam. Do të shihni Ka'ben dhe do t'ju përkujtohet Ibrahimi dhe Ismaili alayhi salam që ndërtuan Ka'ben. Dhe e lutën Allahun fuqiplot, o i madhi Zot, dërgoju atyre në këto vende të shenjta një pejgamber. Ardhja e Muhamedit alayhi salam është lutja e Ibrahimit dhe Ismailit alayhi salam që ndërtuan Ka'ben e bekuar. Andaj ju do të keni fatin dhe nderin të jeni në Ka'ben e bekuar, aty bashkë me mbi 4 milion musliman nga të 4 anët e botës. Mbani mend këtë hadith vëllezër besimtar, nëna dhe motra, kush e kryen haxhin, lem yarfudh wa lem yafsuq, nuk bën gabime, nuk ofendon askendin, nuk zihet me askendin, nuk vret as mizën atje, nuk i pengon askujt, i lutet Allahut fuqiplot, le të jetë i bindur, kthehet i pastër nga gjinat mëkatet, ashtu siç ka qenë i pastër në momentin kur ka ardhur në këtë botë. Andaj shfrytëzonja këte vëllezër të dashur dhe
jepni betimin dhe vendimin në vendet e shenjta para Allahut fuqiplot, se tabiatet e këqija që i kemi të gjithë ne, të vendosni që mos i përsëritni më në jetën e juaj. Pra, Allahu Gjellëshanu t'u pranoj të gjitha lutjet, urime pra Zoti ju bekoft, Allahu u bëft kabul çdo një fjalë dhe çdo një hap që do ta bëni në vendet e shenjta. Për shëndetin e haxhinjve do të kujdeset personeli mjekësor, ndërta edhe mjeku Nasir Musliu, i cili ndau disa porosi, sidomos për pacientët me sëmundje kronike, por jo vetëm. Organizimi i mbrojtjes shëndetësore për ju të nderuar vëllezër dhe motra do të jetë në orar të plot 24 orë. Jemi bashkarisht me të gjithë mjekët të cilët janë nga të gjithë qytetet e Maqedonisë, një numër i mjaftueshëm për mbrojtjen shëndetësore të tuaj. Jemi të përgatitur në të gjithë mundësitë tona me medikamentet dhe të gjitha nevojat të cilët janë të nevojshme për këto ditë të cilët do të jemi në hapësh. Është udhëtimi jonë në një vend ku kushtet klimatike janë pak më të ndryshme nga ne këtu. Janë temperaturat më të larta që na presin. Prandaj edhe kujdesi jonë, kujdesi juaj do të jetë pak më ndryshe se këtu. Rekomandojmë ne, por dhe këto rekomandime janë në rekomandimet të cilët i kemi marrë nga Ministria e Organizimit të Haxhit të Arabisë Saudite. Shumë të emocionuar ishin haxhinjët që për herë të parë do të shkelin në ato vende të shenjta, të cilët vazhdojnë të bartin sekrete dhe urtësi të mëdhaja. Haxhinjët që ishin pjesë e takimit informativ sot së bashku e hëngrën mëngjesin, pranuan ihramet dhe tërë materialin përgatitor që do t'ju duhet nga nisja e deri në rikthimin e tyre në vendlindje. Grupi i parë dhe i dytë i haxhinjve do të niset më 24 maj dhe i treti më 25 maj 2025. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأذن للناس في الحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك